Tërmeti me magnitud 7.8 më vdekjeprurësi në Turqi nga viti 1999 u pasua me një tërmet të dytë po aq të fuqishëm me magnitud 7.5 dhe disa goditje të tjera. Mira njerëz humbën jetën ose u plagosën në disa qytete turke dhe siriane. Ndërtesa banimi, spitale dhe shkolla janë rrafshuar, ndërsa një numër i madh njerëzish kanë mbetur pastre. Organizata e Kombeve të Bashkuara thot se mira fëmijë mund të jenë në mesin e viktimave të tërmetit. Moti i keq po pengon përpjekjet e kërkim shpëtimit dhe dërgimin e ndihmave në zonat e goditura, duke bërë edhe më të mjerueshme gjendjen e të mbijetuarve. Shumë zona kanë mbetur pa karburant dhe energji elektrike. Siç mund ta shihni, këtu po shëndron një trup i pajet. Ai vdiq, por askush nuk e largoi trupin e tij. Nga poshtë po dëgjohet zëri një gruaje që thërret për ndim, thot ky banor i qytetit Hatay në Turqi. Ju kse kse se konosh? Po dëgjojmë zërat e tyre duke kërkuar ndim. Ata kërkojnë shpëtim. Ne nuk mund t'i ndihmojmë. Si t'i shpëtojmë? Askush nuk erdhi për ta. Askush, thot Deniz, një banor tjetër. Të afërmit tan kam vdekur. Më vdiq vajza e motrës. Ajo ishte 17 vjeçe. Fëmijët e kunatës sime janë bllokuar në rënoja. Ajo është atje me 3 fëmijë. Ende nuk janë shpëtuar. Zot, të lutem na ndihmo. Lutuni për ne. Për shkak të pasgoditjeve, nuk dihet se çfarë do të ndodhë me ne, thot Senet Inal. Autoritetet turke thanë se rreth 13.5 milion njerëz janë prekur nga pasojat e tërmetit. Siria ka regjistruar vdekje deri në qytetin Hamar, rreth 100 kilometra larg epiqendrës së tërmetit. Ekipet siriane të shpëtimit, një vend që ndodhet në një krizë të thellë humanitare pas gati 12 vitesh luftë civile, po përballen me vështirësi për shkak të mungesës së pajisjeve të duhura për kërkimin e të mbijetuarve. It's now a race. Është luftë me kohën, çdo minutë, çdo orë që kalon, shanset për gjetjen e të mbijetuarve zvoglohen, tha drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Agjencia për menaxhimin e fatkeqësive në Turqi tha se 5775 ndërtesa janë shkatëruar nga tërmeti, që u pasua me 285 pasgoditje, dhe se 20426 njerëz janë lënduar. Shtëpia Barr tha në një deklaratë se presidenti amerikan Joe Biden bisedoi me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan për të shprehur ngushëllime. Me këtë rast ai tha se Shtetet e Bashkuara do të ndihmojnë me çdo gjë që është e nevojshme. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Ned Price tha se Shtetet e Bashkuara ka një qeveri partnere në Turqi, ndërsa Siria do të ndihmohet përmes një organizate humanitare. We are committed to do... Jemi të përkushtuar të bëjmë atë që mundemi në të dyja anët e kufirit për të ndihmuar alatët tanë turq në përpjekjet e shpëtimit dhe rimëkëmbjes. Kjo do të fillojë së shpejti me ndihmën e Shteteve të Bashkuara dhe përpjekjeve më të gjera të reagimit. E njëjta gjë vlen edhe për anën tjetër të kufirit. Ne jemi të vendosur të bëjmë gjithçka që mundemi për të plotësuar nevojat humanitare të popullit sirian, tha ai. Presidenti Erdogan shpalli 7 ditë zie kombëtare në Turqi dhe deklaroi gjendje emergjente në 10 provinca.